Informimi i drejt është detyr parsore e gazetarëve. Ata zakonisht janë në vijën e partë të frontit, por në raportim, përfshirë edhe në gjarje të më dhasi që shpalja e pavarësisë një shteti. Edhe në Kosovë kishte shumë gazetarë që e kishin këtë detyr më 7.1 shkurt 2008. Reporteria kësaj dite ato ko nga radio-televizioni Dukagjini ishte Edita Doli. Ajo shpjegon e entuziasmin e qytetarëve atë ditë të terenit. Shpesh kur kemi dalë me marë voksa në shesh, në ka nik njerës, a ditë se cili që ka qenë shesh ka pas qef me folë mikrofonin ton, se cili ka dasht me shprejnë djenjen, ndërko kanë qenë se cilit për lotu. Në kemi qenë vetëm radio, edhe s'kishë mundësi me për edhe me pamje, po ka pas atmosferë shumë të mirë, edhe ka qenë derë për ne, që kemi qenë gjenerat e gazetarve që është dasht me, me punua ditë, ani pëse ka qenë shumë fëtaft, gjatë gjithë kohë sepin e kemi pas redaktore në Thirken Studio, hajdeni, nëzeni durët edhe dilni prapë, se ka qenë për një me shumë fëtaft. Gazetarja tjetër e cila ishte lajmëruese e kësa nxarje historike, ka qenë edhe Ardiana Thaci. E për ta përjetuar këtë raportim, ajo të regon se ka shtyrë për tre javë datën e kurorzimit kam qenë shtatë zonë në muajnë e tretë nësë zga në, në djallin tim të parin dhe rrimisht re, nuk kam qenë ndë e për kam qenë e fejuar dhe pritja të martohesha por e di që pikërish për shkak që t'jem në këtë dit, në ditë në ditën e shpallës e pavarsis unë e shtyaja ditën e martesës dhe e di që më kujtohet e komunikoja me, me se ka qenë tri javë në pyetje. Nuk dihej në cilën të dijele, ne e dinim që në një të dijele të shkurti të të shpallë i pavarësia, po saktësish askush nuk e din të datën e shpallës e pavarësis. Kështu që e di që për tri javë, pa ta shtu ditën e, e korëzimi tim, pikërish për shkak se doja të merja pjesë në, në ditën kër Kosova do të bëhej e pavarur. Kosova është shpallur shtetë në ora 15.39, në 7.000 shkurtin e 2008. Shpallin Kosovën shtetë të pavarur dhe demokratik.